Por para se shkojmë atje, desha të flas pak për kuptimin, domethënë e Pashkës, sepse nuk besoj që do ta dëgjoni në televizor. Edhe kur shkoni të dëgjoni lajmet, nuk besoj që do ta tregojnë se cila është domethënia e Pashkës. Edhe unë sot jam përpjek ta bëj shumë të thjeshtë. Pra, kur shkosh në shtëpi, dikush të pyet, cila ishte kuptimi i Pashkës? Janë vetëm 4 fjalë që do doja të marrni mend. 4 fjalë. A nëse harroni 4 fjalë, s'kemi çfarë bëjmë, s'ka shpresë. Edhe këto 4 fjalë janë Jezusi në vendin tim. Pra, e gjithë domethënia e Pashkës janë këto 4 fjalë. Jezusi në vendin tim. Okej? Edhe do shikojmë fakt se çfarë do të thotë kjo fakt, çfarë kuptimit ka Jezusi në vendin tim. Një piktor viziton një ditë një kish, edhe parkon makinën tek dera e kishës. Ato kish jo me vend parkimit, parkon makinën tek dera e kishës, edhe vjen një tjetër me shpejtësi thotë, "Shiko, më fal," thotë, "por ky është vendi im." Edhe ai piktori largon makinën edhe shkon e parkon diku tjetër, futet brenda, ulet diku në një cep tek atë. Edhe vjen një i moshuar edhe i thotë, "Më fal," thotë, "po ky është vendi im." Edhe ai piktori çohet thotë, "Gjen një vend tjetër." Pasi mbaron takimi i kishës, piktori del jashtë tek korridori për të pirë një kafe, edhe shikon një karrike bosh dhe ulet tek karrike atje. Edhe vjen një gru, edhe i thotë, "Më fal," thotë, "po ky është vendi im." Ajo ky piktori nuk duron më, shkon tek bagazhi i makinës, merr atë sprayin që bëjnë pikturat, edhe tek muri i kishës fillon edhe pikturon Jezusin e kryqëzuar. Edhe njerëzit thonë, "Ç'është ky budall që po na prish murin e kishës?" Edhe u mblodhen njerëzit atje derisa dikush i thotë, "Më fal zotëri," thotë, "po çfarë po bën?" Edhe ky piktori, mos e kishte mbaruar pikturën, thotë, "Ky thotë, mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin tënd, mori vendin e gjithëve." E aty në fakt kishte heshtje në fillim. Sepse në fakt mesazhi i Pashkës është fiks ky. Jezusi që merr vendin tënd, edhe timin, edhe aty tjetër. Tani, ndoshta juve që keni ardhur për herë të parë po thoni, "Mos ja kam zënë vendin kujt këtu." Nuk e ke zënë vendin as kujt. Je në vendin tënd. Por edhe vendi ku je, edhe nuk e kam fjalën për karrikën ku je ul, por vendi ku je në jetë është i rrezikshëm nga njëra anë. Pse? Sepse Bibla në fakt thotë që do vi një ditë, edhe Bibla qumë të dita e gjykimit, dhe janë mi sigurt në fakt që ju e keni dëgjuar në forma të ndryshme, kur Perëndia do vinë për me vendosë drejtësi. Edhe Bibla gjithashtu thotë në fakt që nuk ka as edhe një njeri të drejtë në këtë botë, nuk ka as edhe një njeri të drejtë. Kështu që një farë forme gjithë jemi fajtorë. Edhe mesazhi i Pashkës është në fakt Jezusi thotë, në vend që ti të marrësh dënimin që duhet të marrësh, Jezusi vjen edhe ulet te karrika jote dhe thotë, "Marrun dënimin për ty, për ty e për ty." E fakt kjo është Pashka. E mund ta mbyllim këtu tani bisedën e të shkojmë në shtëpi, sepse kaq është. Po e di në fakt që ndoshta disa nga ju do thoni prit, sapo hap muhabetit, ta shohim çka ka më tepër. Edhe desha të tregoj në fakt, sepse në kohën e Jezusit kishte ndjekës të tij, njerëz që e shikuan e pan nga afër. Edhe doja në fakt të shikojmë pak a shumë, sidomos njërin prej tyre, një nga këto ndjekës të Jezusit, që e kishte emrin Mateu. Edhe mua më pëlqen fakt ai ka shkruar një libër që tregon historinë si e ka para Jezusit. E ky libër në fakt mënyra se si ky Mateu e shkruan librin, do ju rekomandoj ta lexoni në fakt nëse keni një Bibël. Mateu e tregon me kaq shumë detaje, me kaq shumë ngjyra sa që duket sikur i brenda historisë. Edhe unë mendoj në fakt që ndoshta një nga arsyet për që Mateu e ka shkruar librin e tij është jo vetëm për të na treguar ne se si Jezusi jetoi edhe vdiq, por do më na treguar ne që se si Jezusi vdiq në vendin tënd. Në fakt, kjo është bukuria e kësaj, në fakt e librit Mateu, do unë shpresoj ta lexoni këtë, por le ta shikojmë fakt bashkë. Janë dy ngjarje që do të fokusohem tek libri Mateu. Një është tradhtia që i bëhet Jezusit, dhe tjetra është ringjallja. Vetëm të dy ngjarje. E para, le të flasim pak për këtë tradhtinë e Jezusit fakt. Ja po lexojmë pasazhin. Bëhet fjalë janë koha kur është fundi i historisë, njerëzit janë vënë mbrapa Jezusit, duan ta kryqëzojnë, por çfarë ndodh përpara?
Atëherë, thot, një nga të 12 ndjekësit e Jezusit, që quhej Juda Iskarioti, shkoi te krerët e prifëtrinjve dhe u tha: "Çmë jepni mua që t'ju dorëzoj të ju?" Dhe ato i numëruan 30 monedha argjenti. Që nga ajo kohë ai kërkoi një rast volitshëm për ta tradhtuar. Ndërsa ai Jezusi ende fliste, ja erdhi Juda, një nga të 12 dhe një turmë e madhe me shpata dhe shkupi, të dërguar nga krerët e prifëtrinjve dhe pleqët e popullit. Ai që e tradhtoi i kishte dhënë një shenjë duke thënë: "Atë që do ta puth, atë kapeni." Dhe menjëherë ju afroi Jezusit dhe tha: "Tu ngjatjeta mësues." Dhe e puthi. Por Jezusi e tha: "Mik, pse ke ardhur?" Atëherë ata ju afruan dhe e kapën Jezusin dhe arrestuan. Tani është interesante në fakt për mua që ky Mateu, që e ka shkruar historinë, e përmend shpesh emrin e Judës. Tani unë e di që ju e keni dëgjuar Juda, biles ne kemi një shprehje në Shqipëri që thonë mos u bëj si Jud. A keni dëgjuar këtë shprehje? Mos u bëj si Jud. Pse e kemi këtë në fakt? Sepse ka një domethënie kjo shprehje, domethënë mos u bëj tradhtar. Edhe ky Mateu e përdor, mirë se erdhe. Edhe Mateu duket sikur është duke e përdor vazhdimisht, përmend vazhdimisht emrin e Judës. Por kush ishte Juda në të vërtetë? Do të fakt të tregoj këtë sepse ndoshta shumica për jush as nuk e dini kush ishte Juda. Kemi këtë shprehje mos u bëj Jud, po kush ishte Juda? Juda në fakt ishte një nga njerëzit më të respektuar në sytë e ndjekësve të Jezusit. Pra, e dim se ishte i respektuar Juda sepse Judës i ishte dhënë kuleta e grupit. Pra, lekët e grupit i mante Juda. Edhe për të marrë kuletën e dikujt duhet të jesh njëri i respektuar, edhe njëri i besuar. Edhe Juda ishte pikërisht personi që mante kuletën e gjithë grupit. Tani mendoj në fakt që nëse ti do ishe një nga ndjekësit e Jezusit, edhe ti do shikoje Judën aty, ti do kishe thënë, ky është burr i mirë, ky është fantastik, njëri i respektuar, i vlerësuar. Edhe unë mendoj në fakt që një nga arsyet pse Mateu e ka përmend kaq shpesh Judën tek tregimi i tij, është për të na thënë ne në fakt që kujdes sot sepse kushdo mund të jetë një Jud. Edhe është e vështirë për me dallu Judën, siç ne e njohim sot. Tani, cili ishte problemi i Judës? Sepse duhet ta shikonim fakt pak bashkë, sepse ndoshta Juda mund të jetë më ndryshe se sa kemi menduar. Janë dy gjëra në fakt. Juda e kishte shumë vështirë në fakt ta besonte Jezusin, ose ti besonte që Jezusi ishte më shumë se sa mësues. E kishte shumë vështirë në fakt ta besonte këtë gjë. E në fakt gjithë ato ndjekësit e Jezusit në një moment të jetës tyre e thirrën Jezusin Zot, sepse e panë duke bërë mrekulli të jashtëzakonshme. Juda, ndryshe nga ato, asnjëherë nuk e thirri Jezusin Zot. I tha Rabi, që do të thotë mësues. Pra i vetmi nga dishepujt, sepse njësoj si dishepujt e tjerë, ai e pa Jezusin duke bërë mrekulli, e pa duke folur me shumë autoritet përpara njerëzve, e pa duke shëruar të verbër, të qalë, e pa duke ringjallë njerëz të vdekurit, por për Judën ishte thjesht një mësues. Edhe them, kur këndvështrimi, kur mënyra e vetme se si ti e shef Jezusin është si mësues, është shumë kollaj për ta shit atë. Edhe në fakt Juda këtë bëri, në fakt ishte pa mundën për Judën për ta parë më shumë se sa mësues. Tani ky Mateu jep tek përshkrimi i tij në fakt tregon kaq shumë për Jezusin, në fakt kaq me kaq shumë ngjyra për Jezusin, sa që ai duket sikur do të na thosh ne, shiko, ka kaq shumë prova për Jezusin. Edhe unë kur e lexoj në fakt duket sikur Mateu po më thot mua, shiko, mos u bëj si Juda, ke kaq shumë prova këtu. Shiko çka ka bërë Jezusi, ka bërë këtë, ka bërë këtë, ka bërë këtë, ka bërë këtë. Juda i pa të njëjta gjëra, por nuk arriti për me pa më tepër se sa mësuesi. Para. E dyta, gjëra dytë që bëri Juda, në fakt është e shiti Jezusin. Tani shumë historian dhe studiues të shkrimeve thonë që Juda po priste që Jezusi do ta çlironte Izraelin nga perandoria romake, sepse perandoria romake kishte pushtuar Izraelin atë kohë. Edhe Juda po shpresonte, ndoshta ky do jetë princi jon, ndoshta ky do jetë mbreti jon. Edhe kur e pa që Jezusi nuk po i drejtonte drejt shpëtimit, e tradhtoi.
e tradhtoi për 30 sikla, për 30 monedha argjenti. Edhe Mateu shkruasi historisë, thur historinë në atë formë, në fakt, sa që duket sikur po e pyet lexuesin. Po për ty, sa vlen Jezusi? Çfarë duhet bëj Jezusi për ty në fakt që ti besosh? Çfarë kushte duhet të plotësojnë ai për ty? Edhe unë njoh shumë njerëz në fakt që e kanë vendosur të mos ta ndjekin Jezusin, sepse Jezusi nuk i ka plotësuar kërkesat e mia. Vetëm deshta një punë të re, ju luta Jezusit, por nuk ma plotësoj. Desha një makinë, por Jezusi nuk ma plotësoj. Çfarë duhet më ndjek Jezusin kur ai s'ma plotëson nevojat e mia? Edhe kisha një sëmundje, Jezusi nuk ma shëroi, pse do ta ndjek Jezusin? Edhe ky Mateu na paralajmëron fakt tek historia e tij që ke kujdes në fakt sepse Juda thot mund të jetë edhe brenda teje. Edhe ti mund të jesh ky Juda, nëse e vetmja mënyrë se si e shef Jezusin është si ai që do plotëson kërkesat e tua. Tani Jezusi plotëson këto kërkesa, mos më keq kuptoni këtë pjesë, por misioni kryesor i Jezusit, misioni kryesor, që është më madhori, nuk ishte vetëm për të plotësuar kërkesat e njerëzve. Ishte për të shpëtuar, ishte misioni i tij, në fakt ai erdhi për të zëvendësuar me ne, në vend që ne të pagunim për mëkatin, ai vjen edhe ulet në vendin tim, në vendin tonë, në vendin e tij. Kjo ishte mesazhi tim, ai erdhi për të zëvendësuar, në mënyrë që unë mos paguaj, po të paguajnë ai. Tani unë mendoj në fakt që gënjeshtra më e madhe që ne besojmë sot është që ne nuk kemi nevojë për një shpëtimtar. E kjo është gënjeshtra më e madhe. Ne nuk kemi nevojë, edhe ti ndëgjon vazhdimisht nga vipa të ndryshëm. Për gjatë gjithë historisë epokave të ndryshme, kemi pas vazhdimisht vipa që dalin dhe thonë unë s'kam nevojë për një shpëtimtar. Çam duhet mua shpëtimtari. Edhe sepse në brendësi në fakt njerëzit mendojnë që ne jemi mëkatar. Ne nuk jemi mëkatar. Edhe këtu fillojnë debatet. Tani unë jam kohët e fundit jam bërë mjaft aktiv në për këto rrjetet sociale. Edhe pothuajse është e vazhdueshme kjo lloj bisede. Duket sigurisht e vazhdueshme kjo, a jemi me të vërtet mirë apo jemi mëkatar? Edhe unë i përgjigjem njerëzve i them, shikoj tek çerdhja, tek kopshti, se si bëjnë fëmijët për një lodër. Si bëjnë fëmijët vetëm për një lodër. E kujt është e imi, është e tia. E pastaj ne themi, okay, pse luftojnë kombet, pse lufton Putini me Ukrainën, pse ka luftë në linjën e mesme, pse Jozi ja futi shpull Gjestit. Pse ndodhin këto? Sepse është kjo rraja problemi me mëkati, është mëkati problemi. S'ka faj Putini ka faj, po e kam fjalën që në brendësi të tij është kjo rraja që nuk shkulet kollaj, nuk hiqet kollaj kjo rraja. Në mëkat fillon tek fëmijët e vegjël e vazhdon deri sot kur njerëzit luftojnë me njëri tjetrin. Edhe Bibla thotë në fakt që paga e mëkatit është vdekja shpirtërore, ndarja nga Perëndia. Edhe prandaj duhet Jezusi të vinte, në fakt duhet vinte një i pafajshëm në mënyrë që ai të merrte edhe të zëvendësohej me ne, ai të vinte ai edhe të bëhej kurbani i Perëndis në vendin tonë. Tani ky Juda nuk e kuptoi këtë mesazh dhe prandaj ai shkoi edhe vrau veten. Por a kishte shpresë për Judën? Mendoj që kishte shpresë për Judën, mendoj që ka shpresë për çdo njeri. Për çdo njeri që do që të kthehet tek Perëndia. Ka shpresë. Ka shpresë për të kthyer në fakt edhe këto dishepujt ndjekësit e Jezusit në mënyrë të vazhdueshme e kanë mohu, e kanë kundërshtuar, por vazhdimisht janë penduar dhe janë kthyer tek Jezusi dhe kanë marrë këtë lloj ripërtritje në jetë. Edhe mendoj në fakt që kjo ftesë është vazhdimisht edhe sot e pranishme. Që Jezusi është aty gati në fakt për të prit çdo që vjen i pendum edhe gati për të pranuar këtë sakrificë që ai ka bërë për ne. Historia e fundit është ringjallja. Tani historia vazhdon në fakt ai Juda vrau veten. Jezusin e kapin, arrestojnë, e kryqëzojnë edhe mas një kryqëzimi të llahtarshëm ai vdes. Edhe e marrin edhe e fusin në varr. Tani, ditën e tretë, gratë shkojnë për të bërë ato adetet e tyre, edhe kur afrohen afër varrit, shikojnë në fakt që ajo guri që duhet kishte volos varrin, hyrjen e varrit ishte hap.
Edhe Mateu e përshkruan këtë histori, në fakt, ai thot që kishte frikë edhe gëzim. Pra ato gra që shkuan për ta pa, për të bërë ato adetet e tyre, ato paten këto dy frikë, sepse thonë çka ka ndodhur. Edhe gëzimi, le ta lexojmë fakt thot. Mateu 28 vargu 8 thot, ato, pra gratë që pan varrin bosh, pra u larguan më të shpejt nga varri me frikë edhe me gëzim të madh dhe renden ta çojnë lajmin të dishepujt. Tani të shohësh një varr bosh, është pak e frikshme, çka ka ndodhur. Edhe nuk është numër shpejtësie, se askush nuk mund të mbajë numër shpejtësie me vdekjen. Kur vjen puna tek vdekja, në fakt, nëse ka një realitet që është për gjithë ne këtu, që asnjë prej nesh nuk do të shpëtojnë, është ky realiteti i vdekjes. Edhe ne nuk kemi që të flasim për këtë punë, sepse kush do më fol për këtë punë. Por i vetmi, sepse shpesh herë njerëz më pyetin, a ka ndonjë që ka ardhur nga bota për te? A ka një, është një. Edhe ky është Jezusi, i vetmi që ka ardhur, i vetmi që e ka poshtë vdekjen. I vetmi që e kam poshtë. E ti thua, okay, kush është ky person? Në fakt, tamam, kjo është pyetja. Kush është ky që as vdekja nuk e ndal? Edhe prandaj në fakt ne si krishterë, ndoshta kjo është arsye, një nga arsyet kryesore pse festojmë në fakt është sepse Jezusi ishte më tepër se sa mësues, ishte më shumë se sa profet. Ne besojmë në fakt që Jezusi ishte Perëndia vetë që mori trajt njerëzore, erdhi si tek ne. Ai Zoti që ka kriju gjithë galaktika, dhe që ka kriju tokën, që na ka kriju ne, ai futet në histori njerëzore, man vujtje, dhimbjet tona, bëhet njësoj si ne. Edhe shkon deri në kryq, në fakt, sepse ai e pau sa e rëndësishme është në fakt që ai të marrin vendin tonë. Sepse ky gjykimi që po vjen në fakt është i rëndësishëm dhe është i pashmangshëm. Edhe prandaj Jezusi thotë, unë thot vi edhe zëvendësohet me ne. Vjen në vendin tim, vjen në vendin tënd, edhe vjen në vendin tonë. Edhe prandaj ne sot festojmë fakt sepse kemi gëzim, ka arsye me festu. Nëse kjo është e vërtet, është lajmi më i jashtëzakonshëm ndonjëherë. Po e mbyll me këtë histori, në fakt, një djalë i ri, i quajtur Ben, baban e kishte polic që kishte humbur jetën gjatë detyrës para 5 vitesh. Edhe një ditë Beni merr vesh që makina e shërbimit të babait kishte dalë në ankant. Edhe thotë, kjo është një mundësi e mirë për të shku edhe për ta blerë makinën në ankant, sepse do ishte një kujtim i mirë për babain e tij. Tani futet tek ankanti edhe menjëherë çmimi për makinën shkon përpjet. Edhe në pak sekonda ajo shikon që është e pamundur për ta blerë makinën e teatrit të tij. Edhe ankanti vazhdon, çmimet vetëm shkonin lart e më lart. Ai Beni vendosur po rri këtu edhe po shoh se kush po e blen makinën. Në fund, blerësi merr makinën, edhe Beni nuk e njihte fare të blerësi. Në momentin që është duke dalë nga dera, blerësi afrohet Benit dhe i thotë, ja ku janë çelësat e makinës babait tënd. Edhe ky Beni që se kupton, në fakt thotë, ma i çelësat se nuk e përballoj dot, nuk kam aq shumë lekë për të paguar për këtë. Edhe blerësi i thotë, në fakt, shiko thotë, e kam blerë unë në vendin tënd. E kam blerë unë në vendin tonë. Edhe për mua, në fakt, kjo është një pasqyrë e vogël e asaj që Jezusi ka bërë për ne. Ai në fakt ka pagu për ne. Edhe nuk ka pagu me lekë, në fakt, nuk ka pagu me denar, nuk ka pagu me makina, po ka pagu me jetën e tij. Por ajo që do doja që ju të mbani mend, në fakt, sot është që gjithën këtë e ka bërë në vendin tënd. E ka bërë në vendin tim, e ka bërë në vendin tonë. Edhe kjo është pashka. Ky është ungjilli. Ky është lajmi i mirë që neve kemi për gjithë juve sot. Që ai e ka paguar në vendin tënd. Të gjithën këtë. Si do i përgjigjesh është pyetja më kryesore. Edhe këtë përgjigjen po e lë tek juve sepse është përgjegjësia e secilit prej nesh. Po lutem edhe pastaj po këndojmë ca këngë tjera.